Edhepse tashmë në tavolinën e reformës gjedhore si të barabartë me mazhorancën, opozita vion të akuzoj kreun e qeverisë si njeri unë që duhet larguar sa më parë për shkak të lidhjeve të ti me krimin. Nga Korça, kryetarja e Lëvizje Socialiste për Integrim, thasë se përmes politikave të ti, Rama po sjell vetëm shpopullim të vendit. Ndaj edhe bashkëpunimi për reformën zgjedhore erdhi për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Bas dakordimit për reformën zgjedhore dhe më pas për të shkuar drejt zgjedhjeve të parakoshme, i duhet kësaj qeverie të paftë të mos mbajë më peng të ardhmen e Shqipërisë dhe të shqiptarëve në Bashkimin Evropian. Ndërsa bashkëshorti i saj, presidenti Ilir Meta, kujtonte nga Prishtina eksodin e vitit 1999, kryemadhi hodhi akuza për Edi Ramën, këtë herë për shkak të padisë që ai dorëzoi disa ditë më parë për homologun kosovar Ramush Haradinaj. Padia e tij groteske nuk ka për qëllim vetëm Ramush Haradina si individ, por ka për qëllim përçarjen e unitetit kombëtar. Me këtë padi të zezë, Edi Rama do të njollos jo vetëm Ramush Haradinajn, por luftën për shirimin e Kosovës, gjakun e të rënve dhe viktimat e pastrimit etnik serb. Ndërka që ekspert dhe juristë njohur kanë deklaruar se për këtë padi duhet të jetë vetë kryeministri kosovar që të vërtetoj pretendimet e ti.